Diçka që kesh t'ju thonë, shqipe. Pasha Allahun, Allahin jem të e bon be. Allahun jem të e bon be. Dëgjoni me vëmendje, shqipe. Pasha Allahun, ka me bon giveaway PlayStation 5. Edhe diçka tjetër fansave të mi. Qose mos po bon puna me i bo dy PlayStation me i dhonë. Se për një, po se po. Besam në shqipe se kom me bon. Apo tham, ajo është vetëm diçka pak. Kom me bo shumë shpejt. Sa ta kry darsmën tash. Se normal jam të pregadit për darsëm, shqipe, se darsma shqiptare ju pe dini që nuk po janë edhe të vogla, nuk po janë, adin po duhet me gjithçka mu bo gati. Po ju bëj be Allahin që kom e zgjedh prej fansave të mi që më dojnë mas shumë ti. Kom e zgjedh spontan, shqipe, dikan. Tash s'pe di kush kom u kon aj fatlum. Po kom e zgjedh, shqipe, fituesin edhe kom e filmu, kom e incizu për me po ju personit që pja jap PlayStation. Qoftë në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë, ku do që kom u kon aj, që kom u kon qaj personi, kom e gjithë, edhe kena mu taku me to. Normal, kjo vlen, shqipe, për fansat e mi, nuk vlen për ata që marrin pjesë, po nuk um dojnë, a din, thjesht sa për me fitu. Unë, shqipe, e dini, e shikoj a je fans sene vene edhe thjesht takomi edhe nashta kom i bo edhe dy PlayStation 5 me gjithë, me ka një loj. Është s'po di çfarë loj kom u kon aty. Po, ato kom e bon prej zemrës, edhe kjo kom u kon vetëm diçka e vogël. Nuk ka, shqipe, që jam të rrejt, nuk ka që asë unë në bona be Allahin, jo që ko i kini videon. Vesh të krye darsma, që e kam në gusht, edhe kom ju tregue kur kom u shpall fitusi. Se ju qa po bëni për mu, po do edhe unë me jo kthy juve me të mirë. Tash, ndoshta femrat nuk e kanë marak PlayStation 5, po kom u mënu për ta naj telefon, naj iPhone. Do me thonë, kom mundësi i zgjedhë dy persona, një djalë, një vajzë. Edhe njerë, shqipe, pju thëmë shumë faleminderit për urimet. Kena prit dhe në 12, dhe me thonë.